Në ngjillin e sotëm, Jezusi flet për këtë aspekt shumë delikat të jetës sonë që është korrigjimi vëllazëror dhe flet për disa shkallë që mund të ndjekim kur korrigjojmë dikën dhe se si duhet të veprojmë në secilën prej këtyre shkallëve. Por duhet shumë kujdes edhe këto, sepse edhe këto fjalë të Jezusit mund t'i lexojmë duke pasur në mendje frymën e botës kur bëhet fjalë për qortime e korrigjime e jo frymën e Jezusit, pra shpirtin e tij. Gjithë ndryshimin e bëjnë fjalët vëllai yt. Jezusi na e kujton se në korrigjime e qortime kemi të bëjmë gjithnjë e në mënyrë të pashlyeshme me një vlla apo me një motër. Plus kësaj, duhet të jemi ne vetë në shina të duhura, dhe më thënë duhet të synojmë gjithnjë shelbimin e amshuar të vllajt e jo interesat tona të ngushta. Në leximin e parë, Zoti e dërgon profetin që ta qortoi bashkësinë e Izraelit, që ajo të kthehet e të shëlbohet. Nëse mëkatarët do të biren nga që profeti nuk u shpalli të vërtetën, Zoti i thot profetit, unë gjakun e ti do të kërkoj për i dorës sate. Por për t'i dhënë atij zemër edhe më fort, Zoti i thot profetit se ai nuk e ka për detyrë që t'i binë patjetër dëgjuesit e ti, por e ka për detyrë që t'ua bëj atyre ta shohin gabimin e cilin janë. Nëse mëkatari pastaj nuk kthehet, edhe pse profeti ja ka bërë korrigjimin në emër të Zotit, atëherë Zoti e ngushëllon shumë ëmbël profetin e vet me këto fjalë. Ai do të vdesë në fajësinë e vet, por ti e ke shpëtuar jetën tënde. Kjo perspektivë e shëlbimit të amshuar duhet të jetë forca e besimtarit për ta korrigjuar vllahën apo motrën e vet kur gabon. Edhe këtu nuk duhet të lollemi kurrë se thani se nevojitet shumë kujdes i madh, sepse faktin që duam shëlbimin e tyre të amshuar në asnjë mënyrë nuk na jep leje që të jemi arrogant ose të pataktë, siç ndodh jo rrallë edhe mes atyre të krishterë fanatik. Ndoshta për këtë arsye shën palje shitet nevojshme të siron të krishterët duke thënë vëllezër, askujt të mos i kemi tjetër detyrim përveç detyrimit që ta doni njëri tjetrin, sepse ai që e do tjetrin e ka plotësuar ligjin. Dashuria nuk i bën keq të afërmit. Ne duhet të besojmë tek forca e dashurisë, sepse kur ajo shoqëron fjalën që themi, i jep asaj një forcë të veten. Por e thamë edhe më sipër, Jezusi në ngjillin e sotëm na mëson disa shkallë që duhet të ndjekim në qortimin tonë. Thot Jezusi, në qofë se vëllai yt mëkaton kundër teje, qortoje vetëm për vetëm, në qofë se të dëgjon e shpëtove vllahën tënd. Sa e vështirë është kjo shkallë e parë e qortimit vetëm për vetëm, por sa e dobishme dhe vendimtare rezulton të jetë në shumë raste. Prandaj leti besojmë urtisë së Jezusit që na porosit që të fillojmë me qortimin vetëm për vetëm. Pastaj Jezusi vjen, po qëse nuk të dëgjon, merre me vete edhe një ose dy njerëz të tjerë, që çdo gjë të mbështetet në pohimin e dy ose tre dëshmitarëve. Këtu Jezusi përmbahet edhe praktikës hebreje, e cila mësonte se në rastet e ndonjë gjyqi nevojiteshin të paktën dy dëshmitarë. Një praktikë kjo që ka patjetër mençurinë e vet, sepse fton në ballafaqim idesh dhe argumentesh, si nga ai që qorton ashtu edhe nga ai që merr qortimin. Fjalët vlejnë as sa vlejnë argumentet, të gjithë e dim. Por, në qovë se as ata nuk i dëgjon edhe këtu Jezusi mëson, në qovë se as ata nuk i dëgjon tregoj kishës. Këtu kalohet tek një aspekt shumë i rëndësishëm, sepse shumë teologë shohin në këtë tekst të ngjillore praktikat e hershme të kishës në lidhje me sakramentin e rrëfimit. Jo gjithë një ndërsheku i sakramentin e rrëfimit është praktikuar në format që i njohim ne sot. Pa tjetër që struktura qëndrore nuk ka ndryshuar, por disa forma e detaje po. E struktura qëndrore e sakramentit të rrëfimit kërkon që ne të pagëzuarit kur mëkatojmë të rrëfejmë katin tonë para bashkësisë së krishterë, apo para meshtarit që profesionet bashkësi. Me mëkatin tonë ne jemi larguar jo vetëm nga Zoti, por edhe nga bashkimi me kishën e ti. Prandaj të krishterët gjithnjë e shihnin si të nevojshme që kur binin në mëkate të rënda të kërkonin faljen jo vetëm nga Zoti, por edhe nga kisha e përfaqësuar në atë rast nga apostujt dhe më vonë nga pasardhësit e tyre. Prandaj fjalët që Jezusi i shton më një herë pas kanë të bëjnë me këtë pushtet të cilin ai ka dhënë apostujve dhe pasardhësve të tyre, duke thënë: "Për një vend po ju them, çdo gjë që ju të lidhni për mbi tokë do të jetë lidhur edhe në qiell, dhe çdo gjë që ju të zgjidhni mbi tokë do të jetë zgjidhur edhe në qiell." Janë fjalë shumë të bukura, sepse Jezusi na garanton praninë e tij në personin e atij që na përfaqëson autoritetin kishtar në çastet kur fehemi. Vetëm në një rast nuk mund të marrim zgjidhjen e mëkateve ne që jemi të pagëzuar, kur nuk jemi të penduar as pak për mëkatin tonë. Në gjitha rastet e tjera, secili prej nesh ka të drejtën para Zotit që të kthehet në shtëpi i pastër dhe i lindur sërish në hirin e Zotit.
E pikërisht kur mëkatari nuk është i penduar as aty për mëkatin e tij, Jezusi na mëson që të bëjmë shumë kujdes me të, shumë më shumë se përpara, sepse thotë, nëse askishën nuk e dëgjon, mbajesi të ishte pagan ose ta grambledhës. Ne mund të mendojmë se këtu Jezusi po na jep leje që të zemrohemi e të mbushemi me urrejtje ndaj mëkatarit. Por kujdes, duhet të pyesim veten se si është sjell Jezusi pikërisht me pagant e me ta grambledhësit. Me ta ai është treguar shumë i dashur. Patjetër që nuk e miratojnë të jetën e tyre mëkatare, por rrinte me ta, hante me ta, bisedonte gjatë me ta, pa i fyer ata kurrë, por vetëm duke u dhuruar dashuri. Patjetër që i ftonte edhe në kthim, por brenda taktit dhe respektit të duhur që kurrë nuk ua mungonte. Prandaj edhe ne, kur dikush nuk e pranon qërtimin ton vllazëror, është vërtet se mund të themi se me mënyrën mëkatare të jetuarit të ti po largohet nga hiri i Zotit, por gjithsesi jemi të thirrur që të tregojmë gjithnjë dashuri, respekt dhe përzemërsi me ta. Edhe në ato raste duhet të na jehojë në vesh fjala e Jezusit që na thot se ai është gjithsesi vlla yt, motra jote. Janë vëllezërit tonë, motrat tona, edhe në ato raste dhe e kanë gjithnjën vetvete dinjitetin për i bijve e bijesh të hyjit, dinjitet të cilin askush nuk ka të drejtë ta mohojë. As kur e mohojnë ata vetë, apo na bëjnë të skuqemi që u akujtua. Neve na kërkohet atëherë që të nisim nga fillimi, e sjellemi edhe më mirë me ta, edhe më shumë, ashtu si do të ishte sjell pikërisht Jezusi. Prandaj është fushë shumë delikate kjo e kurajimit vëllazëror dhe na duhet të kapemi fort pas Jezusit, nëse nuk duam të gabojmë.